përshëndetje dashur nxënës, mirë se po takohemi sërish me lëndën teknologji me TIK për klasën e 7, me mua mësim dhënësin e lëndës Agron Gashi. Si njësi mësimore për sot, kemi zgjedhur makinat e thjeshta me rrjedhim të levës. Si rezultatet nxënit për lëndë nga kjo njësi mësimore, ju duhet të dini ta krijoni levën, makinat të thjeshta nëpërmjet materialeve që gjenden në klasë, dhe klasifikoni llojet e levave sipas përdorimit dhe funksionit të tyre. Të shohim se çka do mësojmë nga kjo njësi e sot me mësimore. Çka është mekanizmi i thjeshtë i rrotullës, si dhe cili është përfitimi mekanik i rrotullës. Shohim disa pyetje për të menduar fillimisht ju. Mendoni se çka është rrotulla dhe për çka shërben, si dhe a keni parë diku ku përdoren rrotullat. Rrotulla është njëri prej 6 mekanizma, si që kemi thënë dhe njësit e kaluara, të thjeshta, si që janë leva, rrotulla, qikriku, rafshi, pjert, pyka dhe vidha. Duke përdorë një rrotull, objektet mund të ngrihen më letë, sepse rrotulla e ndryshon drejtimin e forcës që ushtrohet në ngritje. Kurse, kur përdoret një sistem rrotullash, forca e ngritjes zvoglohet dhe rruga e forcës vepruese zgjatet. E shohim në fotografi disa rrotulla nga materialet plastike, të cilat ngrisin objekte të lehta, si detyra për nxënës në shkollat tona. Kështu funksionon një rrotull me mekanizmat e saj, me pjesët e saj përcjellëse që do t'i mësojmë tani në vazhdim. Si fillim ne kemi disa lloje të rrotullave, një ndërto është edhe rrotulla e palevezshme, siç e shohim në figurë, është një rrotull e cila është statike dhe nuk lëviz. Kjo rrotull është një makinë thjeshtë e formuar nga një disk që rrotullohet, siç e shohim në figurë diskun lart, të një aksi të fiksuar në pjesën e sipërme. Do thotë është e fiksuar e në një vend, do thotë është statike, nuk lëviz. Disku ka një kthin apo kanal ku litari rrëshqet lehtësisht. E shohim pjesën lartë ku është vendosur litari për të bartur peshën dhe pjesën tjetër tek forca që ne e përdorim. Tek këto rrotullat palevezshme nuk kemi përfitim mekanik, do thotë nuk kemi përfitim në pesha sepse forca aktive, siç e shohim poshtë tek ngjyra e kuqe ku tërheqet litari, është e barabartë me ngarkesën që e shohim tek ngjyra e kaltërt në pjesën tjetër të figurës. Do të thotë edhe forca aktive që ne e tërheqim, edhe ngarkesa janë 100 newton. Do të thotë është forca e njëjtë, nuk përfitojmë në pesha nga këto rrotulla. Dalim te llojet e rrotullave, sipas mënyrës se si lidhen me peshën e ngarkesës që e vendosim ne poshtë, dhe si ushtron forca e veprimit, dallojmë dy lloje kryesore rrotullash. Rrotullat e fiksuara, që i pam më herët, do të thotë që janë të palevezshme, dhe rrotullat e levezshme. Ekzistojnë edhe kombinime të shumta rrotullash, përfshirë edhe bloqe me rrotulla, që kanë përfitime mekanike të ndryshme. Shohim në figurë një rrotull e cila është rrotull e palevezshme, mirë po e modifikuar në pjesë tjera, do të thotë nuk është me një pjesë diskut, por është me dy diskje, ku vendoset pesha dhe funksioni saj është për ngritjen e peshave të ndryshme. Kemi rrotullat e levezshme në këtë pajisje, thotë litari që mban rrotullën e levezshme ka lënë në një rrotull të palevezshme. E shohim një fotografi, nuk e kemi si në rastin e parë që ishte rrotulla e palevezshme ku ishte statike me një disk, mirë po këtu është me dy diskje dhe litari ka lënë mes tyre dhe rrotulla lëviz. Në këtë rast, forca aktive, kur ne e tërheqim litarin tek ngjyra e kuqe në figurë, është e barabartë me gjysmën e ngarkesës që bartë. Do thotë është gjysma e asaj ngarkese që ne e bartim, si që shohim në figurë, është 100 newton, ndërsa forca aktive është 50 newton. Zhvendosja e forcës do thotë aktive është dy herë më e madhe se zhvendosja e ngarkesës. Kjo do thotë që i kemi këto 200 newton gjithsejt, i shohim nga 50 të gjitha pjesët e disjon, ndërsa ngarkesën e kemi 100 newton. Si pjesë tjetër e këtyre makinave thjeshta, kemi edhe qikrikun.
kemi parë edhe më herët tek puna praktike, ku e kemi përmendur dhe çikrikun. Kjo është një makinë thjeshtë e përbërë prej një boshti me rrezë R të vogël, siç e shohim në fotografi, në të cilin është mbështjellë litari për të tërhequr objekte të ndryshme. Një riskaj i cilit është i përforcuar me rrotullën me rrezë R të madhe, kurse në tjetrin varet nga arkesa, siç e shohim në fotografi. Kjo është një makinë thjeshtë, do të thotë që na ndihmon neve të bartim objekte të ndryshme me forcën aktive, me forcën e dorës, me forcën tonë të njerëzit. Këtu në këtë figurë i kemi paraqitur gjitha llojet e rrotullave që përdoren në jetën tonë, po flasim për rrotullat që përdoren me forcën tonë, sepse kemi përmendur më herët kemi edhe rrotulla me makina, të cilat përdoren në ndërtimtari dhe në industritë e tjera. Këto i kemi rrotulla që përdoren me forcën tonë. Si figurë e parë kemi rrotullën e fiksuar, siç e mësuam edhe më herët, thotë është rrotulla e cila nuk lëviz, rrotulla statike që ngrin pesha, do thotë e shohim në figurë. Pastaj në figurën 2 është rrotulla e levëshme. Kjo rrotullë lëviz, të disku i saj lëviz në pjesë të ndryshme kur ne tërheqim ndonjë ngarkesë. Pastaj e kemi rrotullën e kombinuar, e cila i ka dy diske, thotë është rrotull e fiksuar, thotë e fiksuar në një vend dhe është rrotull e levëshme. Thotë kjo rrotull përbëhet nga dy rrotullat e para, e fiksuar dhe e levëshme. Njëra rrotull nuk lëviz dhe tjetra lëviz, thotë në dy pjesë të ndryshme të rrotulla. Si dhe kemi figurën 3, një blok rrotullash të cilët mund ta tërheqim litarin në pjesë të ndryshme, ta ndryshojmë kohjen e rrotullimit të ngarkesave që ne i kemi për detyrë të bëjmë nga këto makina të thjeshta. Me shpresën që keni kuptuar nga kjo njësi mësimore, ju përshëndes dhe ju uroj shëndet.